Matilda, kam gjetur një tjetër pyetje për sot. Po pse s'më thua asnjëherë? Pse s'më thua? Jo, më nuk të lën telefonuesit me u pozicionu si njerëzit me marë frym edhe me ultu. Alo, mirë më njës, e kemi telefonatën në parë. Alo? Alo, mirë më njës. Sulemani, po ku të lë Sulemani, ha? O, Sulemani. Po mirë më njës, o Sulemani, po si e? Në jirë faleminderit, mirë, po ju e simi. Shkëlqyer, shkëlqyer. Sulejman, ke filluar të përdorësh ato stilet e vjetra. Ke filluar të kapësh linjën i pari. Po, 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 po. Tani u ngrita ulo, Flori. Tani e ka qenë vonë? Tani, tani. Jo, tani. Shumë. Sa që të ti marrë një herë, po... Që të mu kapa me një herë. Sa u ngrita direkt mëndjat e ne të shkojë? Direkt, direkt, kapa telefonë. Direkt, bravo. Pa tjetër, më mëndet të nesë, jemi energji e mirë, kam përshtypjen, edhe e nisë nga. Mirë, mirë, mirë kemi qënë. Base, mund të jemi dhe më mirë. Që gjeni mirë. Ty si qkoj dita dje? Po mirë, ashtu me vranë sira, me era, me... Dhe gjo. Shri nuk rajo. Dje, Sulejman, kam pasur një brengja, shpreja dhe Matildes. Nuk mu duke në qef, thashore, qa ka Sulejman? Po si ishe këshu i qeshur si që e japë, për shumë, sot i e ndryshe. Nga koha, Flori, me sigurin nga koha. Zdo dit që... Po, nuk mund t'jemi një loj. Në dhe një këshu që... E vërtet, nuk mund t'jemi një loj. Por unë uroj t'i esh mirë me shëndet, t'i kesh mirë gjërët. Po, mirë më mirë. Po, humori shkone e vjenë. Ashtu është e vërtet ajo. Mirë është që humorin t'a kemi në regullë që dhe ditë. Ose të përpichemi. Po... Sot jem më i qesh. Nuk e dim tani, Rezi, së përna vjen nga, nuk e zërëtëzona ta... Pra ndaj e të rështuar ti, ma. Po jo, më njo. Së është? Së nga vjen Rezi, ma. A do të vjesht i sot? Ke Rezi në tatë. Sa e tha, Flori? Sa e bëm parashikimin e motit? Ti do që ta bëj Rezi, është tjetër pun. Jo, jo, po nuk e të të gjova. Ashtu... Ja, ta... Do të apërsëris dhe njerë, do jetë me shi fundjava. A, njësër, e? Pa, njësër dhe pas njësë. E djela njerë është shtrëngat. Op, op, op. Mos ditë me... Kishë në i plan? Që kemi pazarin neve. Që pazar ke njësër? Po kemi pazar të shturin... Eshtë pazar i gjithë gjalla, po... Edhe i gjërëve tjerë. Po, pazar këshu për... Njerë në javë furnizohet shtëpia me ushime, cilat mundën. Njerë në javë. Po, ke drejtë. Nuk di që farë zhjithet dhe t'ja për njësë. Shiko, njësër e ke pak më të qetë situatën me shi, vetëm dy qadra mbaj, tha Florin, ndërsa të djelen mos dil fare. Kjo ka rëndësirë që të marin qadrë. Po, po, mere qadrën. Mere ta keshë. Jo, jo, mos arro qadrën. Tani, Sulejman, bëhemi gati t'luajnë bashkë? Po mirë më hajtë, hajtë ta provojmë njërë, Flori. Ta provojmë njërë, po. Dë gjoj. Sulejman se është shumë e bugur. Po... Tani, s'ke në një ide konkrete të mëndën që ta japër si alternativë? Se përbëjt gati, Matilda thot që është shumë vapë, sotë tu, vapë, vapë. Zhegë, shumë vapë, shumë pakë. Êshtë piku i zhegut. A më Sulejman, së të thot gjë zhegu, e? Sulejman, po ti nuk je fari i vëmendshëm, ose e harron, se ne përgjatë gjithë kësaj kohë 2 muaj që flasim çdo ditë intensivisht me njëri tjetrin, në mos një herë këtë fjalën zheg,
apo mbreti i xhunglës, Luani për shembull, i kemi thënë disa herë, po ti nuk e di pse nuk je i vëmendshëm. Po harroj, harroj. Po mbaj shënim. Nuk e di jemi nëse kështu. Po si mund të t'ia them po kështu? Si mund të harrosh Luan Zhegun, Sulejman? Po Luan Zhegu. Si kush kush? Kush ishte? Bravo, Sulejman! E gjete! Oh, wow! Pari ovacione! Pari lariteti, falimderi që e gjete! Falimderi që e gjete edhe ti, edhe ti falendero vetën që e gjete. Oh, falimderi, jo kalov shimire. O, Sulejman, fundjavë të mbare të bukur të rojnë, edhe të qetë. Kalov shimire edhe miru, pafshim të hanën. Të henën, mos haro, ti jesh i pari, Sulejman. I pari gjithmonë. Do mundohem? Të përshëndesim, faleminderit që morë. Ndërkohë, Matilda, dje, ndërkohë që përcjellim Sulejmanin, dje për shumë dhe isha për një punë pune në Dimal. Thënë ndryshe ura vajgurore. Edhe vajta. Se me zi po prisjat. Edhe vajta, edhe ishim në një takim shumë. Do ti u shkëput një fanë, se Flori, Flori, hëngi të shumë. O që më keni bërë me të mirë mëgjesë Shqipëri, më lini pa punë, nga ora 6 dherin 8-10 ju ndjek juve, nuk shkëputem dot nga ekrani, një tjetër, Flori, Flori, ku e ke lënë Matildën? Ka punë me i thashtë, dhe kemi jardu për tjetër punë, sot. Ua, sa nga përqeni, sa nga bëni, po thashtë, pëse s'merë në telefon, s'kap do t'linjën, thë. E i përshëndesim gjithë të gjithë, jo vetëm ato që ty të kanë deluar, ti të rëndjeshme të kanë përshëndetur, kështu drejt për drejt, po edhe gjithë ata tjere që s'kanë patur mundësi të takojnë. Përshëndesim Dimalin në radhë parë, pasaj gjithë qytetet tjere me radhë. Gjithë Shqipërinë, faleminderit shumë edhe për vëmendjen që tregoni, e që na shihni, e që herë-herë edhe na pëlqeni. Tani të të tregoj një të bukur me korçëm? Ma të rëgohë dhe me korçëm. Êshtë pak me... Se nga Dimali shkove në korçë. Po, sepse du t'jem gjithë përfshirës. Dhe gjithë, është pak me dhunë, po është esajuar, është fikshëm. Ah, oke. Një zotri korçar, pa dashje rahu macen. Pa dashje rahu, i gjuajti macës. Gjeje qëfar i tha macëja korçari. Jatë në e thot telefonata. Mirë më njës. Sjeni. O, mentor, ti e? Jo, është bërdyllë. Bërdyllë. Po që bëhë shumë e ju të postës, po. Që bëhë në të postës? Pse, ku, qove gjëti? Po që këmë zënë do. Asë në ke zënë do. Se është posta, nuk është posta. Posta zakonisht sjellë gështenja, sjellë rakijë. E, po. Jo. Kështë është të filmi Rrugë të Bardha. O, bo, bo, më Florina peshkoj. Ska ma telefonin, ndjemi pa mbrojtër. Po ti gjej këtë që thamë ne, që fari tha macja zotris nga korqa pasi e rahu? Nuk e di. Nuk e di, do da themi në fund, qofse se gjej njëri. Po mirë, si ke kaluar këto ditë? Pa mirë, në fund. Një lovë? Ja, ma ja, në qitë. Ja. Gjdo bësh më fundjavë, si e ke planin? Do vinë Tiranë, do sili gështenjat. Jo, ma do jo, do prodhër energi. Jo, së në dhimë të istomaku me ata, po. Urdra? Do prodhër energi. Do prodhësh energi e në punë. Po, së na ke thënë, në bërdyllë, ku punon? Në fjerës, ku? Po, të mbërdyllë fjerës, pra. Na ke thënë, po, në fjerës. Po, mirë, si është ai nivelli i fjerësës këto ditë, dhe ti e di që ne qysh para dy sezoneve, Flori ka lë një plumë që aty? E kemi të reguar këtë besoj, pa? Po, mirë. O, nuk jam gazetarja, punëtor, shëqës. Qëfar sektorin bulon të i bardhull aty? Ku jetë konkretisht? Në qëfar kështu? Të turbina që unë. Të turbina, dhe? Të turbina. Ti e ndez edhe e fikë, do më thëna, po? Sëpse, s'kemi parë në një hidrocentrale, kuptën. E lëshojme, ndalojme. Edhe me sa turbina punon të anë fjerëza? Me tri. Me tre janë të ndezurar të treja? Po. Bravo. Bravo, Fjerëza. E si është në kuotat në nivel uj? Nuk e di, se është sipër, nuk e di. Është sipër. Do me thënë, 8 orë ti i bërdyllë ndizë fika të qelsin. Apo bëndër në një pushim? Jo, jo, po këtë punë kemë ndizë. Në shodë dalë. Interesante si punë. Do më përqende dhe unë, do më përqende dhe të asistoja në njën nga apër. Ka nga naimit të ishe Toni 3. Dëgjo, kam edhe një pyetje tjetër, Bardyll, shumë interesante.
Por shembull, ku është diferenca e të punuarit me një turbinë, me dy turbina apo me tre turbina? Pra, kur ndizen të treja turbina, çfarë do thotë? Prodhohet më shumë energji, ka më shumë sasi ujë, shpërndahet më shumë? Po. Ndërsa kur janë dy ose një, prodhon më pak, mbulon gjithë. Normal, pra, sipas sistemit. Pra, duhet tre turbina, çon tre turbina, duhet një. Por gjithsesi të treja turbinat, edhe nëse janë të ndezura gjitha bashkë, edhe nëse janë të ndezura një nga një, e mbulojnë, po themi, prodhimin e energjisë elektrike për gjithë Shqipërinë, apo jo? Ato dhe të shëshëria, qëndrore, nuk e di une. Po mirë, po themi në teori, më shumë për ta kuptuar si sektor. Po, vajtë, dhe Matilda, vajtë, se kërkesa e abonentë me gjatë që thisë të rjetit. A të në basë këta, i kërkëronë turbinat. Kotë, nuk mund të prodhosh kotë, pa e qartë. E qartë, Bardyl, na shuajte një kuriozitet shumë interesant. Tani, bëhemi gati të luajmë bashkë? Pa tjetër. Hajde, shohim se çfarë ka përzgjedhur regjia për ty. Jo, jo, keni vënë gabim si këngë. Është gabim, gabim. Ja, lere të dëgjojmë të pakën, të shirojmë. Se kam Tintirintitin. Jo, faleminderit, nga që jam punë, po plasë nga telefoni. Po ju shikoj nga telefoni. Edhe me... Faleminderit për Aleksandër Gjokën, që ma ofrusë. Faleminderit ty që more, po... Nuk e gjete. Faleminderit ty që nuk e gjete. Jo, ishe shumë e thjesht për Bardilin, shumë e thjesht. Po, shumë e thjesht, ishe. Nuk e di, se regjia, sfidojmë dhe të me një tjetër nga do të vështirat... Po, ka përgatit vetëm të leta regjia sot. Ja, nuk kemi një mbështetje nga regjia në këtë rast. Vjen keq, Bardyli. Okej, faleminderit. Jo. Po, po, paskem. Ti kam thënë dot për 2 javë, dalim nga telefoni nga puna, jam punë, po ju një. Shumë mirë, na vjen mirë që po e bën këtë, shpresoj mos të vëmë në vështirësi. Megjithatë, nëse do ti e kemi edhe një këngë tjetër. Bjerë. Bjerë. Lëshoj regjia. Tallë. Shumë e vështirë edhe kjo. Të mbeve jetën time, atë që disë shumë. Shumë e vështirë. Ku nga trojë dhe ujle gacën. Pa. Si ju fanë, më tuaj va. Që nuk gjenjo asin buzëllin. Se lo dërësësht kjo jeta ime. Nuk është pa nga trushme, Aurelia Gacë është pa nga trushme. Ma në gjanqik, ma në gjanqik me Anita Malinqik. Pa, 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 të gjeni. Bravo, bravo, bravo. Nuk e gjete prap, nuk e ditë stafë të shokë. Nuk e di së pas kësot, asë Aleksandër Gjoko nuk e gjete, asë Alberia Adërgjona nëse gjete, nuk e di së pas kësot. O, Bardyl, nëse do kemi mundësi të printojmë kështu kupa prej letre ose prej pleksi glasi në fund vit, pa dyshim që do i marrë të gjitha. Bravo. A nuk lujt, unë asë në filmat nuk kom lujt për fitore, kom lujt vëtë tjesht për prestigj. Por, digjo, kemi një super, mega, ekstra të vështirë për të. Po e deshe... Mirë, po se deshe, se dushë. Do t'i marim kupat. Po do i umbi se dy i umbi. Mirë, e pranon? Po, po, si. Uë, që është fide. Hajde. Se kërkoj, sot, po se të përjani, që të nërë, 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 që do ma gjej Bardyli.
Mos, mos, le të humbi, le të humbi. Alo? Po të dëgjojmë. Ja, okej, na të më do fësosh pot. Ama, lëri këto ile dhe një, po jep ko vedes. Sa të kujtë e emrin, Anita Bidrit. Së gjete. Me ile. Së gjete, askët. Po më metë një ko emrin në bendja. Pa, pa, të një mërë Matilda. Nuk e gjete. Nese, po e qua. O, Bardyl, në knashe. Falemderit shumë, i ke gjetur të treja. Të urojmë ditë mbarë, punë të mbarë. Edhe të falja gjithë kolegëve aty, Bardyl, në njësë të nashojnë dhe ata. Përshëndetin nga ana jonë. Pa tjetër, pa tjetër, falemderit. Nashojt edhe një kureshtje interesante mënyrën se si funksionon fakt prodhimi energjisë elektrike. Falemderit Bardyl, e kemi për cilë Bardylin, presim telefonatën e ratës 04-22-56-029, është numre ju një telefonit, mërë të ratë. Ti s'ke në një ide se qëfar i tha Maciatit, Macia Rao? E disa e bukur është, do qeshesh me lotë, do presim. Në, ja, ja, zë të veshi, hapet sheshit. Që ka të një shokojnë, fjallë të veshit, hapen sheshit. Sidomos, kur jemi mikrofon. Jo, Matilda, jo, jo, të presesh dhe pak. 04-22-56-049. Numër joni telefonit, ju mirë presim, bëjni pjesë. Pa i bukuroshis po në hynë më në... Në emision. Shumë probleme është për dhe. Probleme është, nuk e di se që farë halë është ka. Se ajin e ka sfiduar këshu në me këto gjetje, dhe të letë ty pa gjumë për të gjetur pyetje të tjera. Kur më të regojnë, madje këshu gjatë ditës, temë i sekundë sa da shënë, dhe i kam shënuar sa i kam bajtë shënë. Në bëmë të të që tha, servetja di? Se shënove mi. Alo, mirë më njësë. Mirë më njësë. Si jeni, mirë se jërë? Mirë, ti? Minerva, duhet jetë. Ja. Jo? E kështë. E pra? Vete Minerva të të cjukë ditë. Asë kusht jetë. E ka shpre. Tim Brizërit. Edhe Tim Brizërit, jemi mësuar, jemi familiarizuar me sërin. Si jeti Minerva? Mirë, juve si keni shënë? Yllë. Yllë jeni. Faleminderit. Si dukeni, me shëndet mirë. E bërë kafe në e hakë shumë pak. Ja, dhe, po e pi, me juve bakë. Si e pi, me pak, si shoku Gjemal? Jo, unë e pi me shumë. Me shumë, po jo. E, po ja, po së bënë mirë a shumë shëqerë. Nuk të bënë mirë, për pishë të filoshë dhe të redukash. Se ka problem, se si jam e diabet. Po do beshë nëse vazhdojnë kështë. Po pësi të bëhe, ma? U që që. E kemi në rasën e dhe kështë jemi... Nëse e pi kafe me kaj shumë sheqerë... Jo, jo, me sheqerë shumë, jo, një me një. A, mirë. A, është prasë, është qoku Gjemal. Qëpar bërë ndo një gjë interesantë? A, si gjëjë që janë në shpi, pim kafe, njërë të gjëjë njëve, që ta i shparë, në alimi pa punë, pra. Në. Dë gjë, po kur i fillon punë të shpisë? Po punë të e, unë të beraj, ka mund të kukëshet. Rëmuj shpi. Po, ato që kemi duhet i vlerësojmë. Ato që kemi duhet i vlerësojmë, në kuptimi që... Po, kemi dhe, në që do bëjmë sigurit. Kemi punë të mëllaja dhe o me dhe. Ne da që pensionit kemi. Po, e flasë për atë pjesën e drekës, se zakonisht i referohem gjyshës ti me mamit, për shumë, kur jam pushim, e filonin drekën që në tete, e kuptan, ta bëjmë ti jetë gati, që ta amë të... Ta amë të ftot. Jo, jo, kushtë dojshë të vje, ngroj me ham. Po, mirë, qëfar ke menduar me që ramu a betit e këtë reka? Ako ma që ka menduar, se në të bëj një pilaf, se ka fasule dhe ja putin një pilaf me fasule. A, fiks, fiks, po. Groshën në ruhe për të djelen se është ditë shiu, është fiks. Êshtë fiks dhe jetë shiu. Po, se sot si është koa? Po, se dim, ja. Po, se dhe sot, me shiu ishte prapë, të mos. E, po, shkon shumë kur bje shi jashtë këshu, dhe më thënë, vëndë që. E, kështë të atur shi, e të atur. Me të atur shi, aty, o, zotë, së maku grapë. Nëse po në ajdi. Miru papëshin. Miru papëshin. Ku, s'ka që për të ngrënë, dhe përhaqë. Po, shpecua, ka në pjatë me fasula atje, po, jo. Po, jo, mështë të legjë njëri. Ua, sa më... Vërri një druzjarë. Ja, shipe, shipe. O, Minerva. Po, shiko pak, shiko. Me që je aty vërë një druzjarë. Shive, Dani.
Pjada, pjada me fasule, edhe ngroto gjako këtu. Pjada me fasule, gota me raki, gëzuar vitneri. O, bo, poezi tona, mo, ku i një dikto? O, bo, sa më përqeka, unë do rikë këtu sot, ja, këtu. Për pritë se kemi këtu. E ke, bravo. Që ka shuftot. Po, në i qaj të ngrota ty, për shumbull, në i god verë të ngrota. Këte po, këtë gjithë të po, jo qaj, ashtu shumë, nuk jam të qaj. Së të josh ka i shumë qaj. Ta gështë e një pjekur akë. Dhe gjo, o Minerva, sa herë që shkoja të... E, ngrom më të fasë, ngrom më të fasë. Sa herë shkoja të këtë gjyshërit, kër isha e vogële, dhe shikoja në i zjarë këshu bubulak, merja një patate, më bështilja me atë letrën edhe vendosja. Ka pasur atëre letrë alumini, po e vinim direkt në prusë të pisëve. Ose direkt, atëre jo, po unë po them të ani vonë. Ani vonë që mos bërë pisëve me letrë. E, ka që ku që ja patate të pikura të ashtë i vonë me shpikura. Ose, di qëpar më ka pëlqyër mua personalisht. Mos të pikura. Hurmat që i vendosja i pishë aty, edhe ftojnë. Edhe ftoj, ta pjekësh, ta shëgjërosh më të këtë. Po, lere. Atere, je gati Minerva, t'ja nisim. Ajde, po të gjithëm. Ajde, po të gjithëm. Je përgjia. Që nga dita sot. Që nga dita sot. Unë nga trojët Aleksandr Gjoka Kolaj. Edhe si kur ti të shkosh në fund të botës. Ha, kush është? Ua, DJ Breja më kemi 4 orë që po e pëjmi. Doja të nga troja. Madje stoj e dhe pjallin, po nga që disni ju. Doja të nga troja, Minerva, thash mos të lija, kështë në një e dyshimi për ta ndryshuar. Ja. Minerva, u knashëm. Nuk që Matilda nuk e aronë ku zori nga DJ Breja të ku të dishtë. Jo, unë jo njerë. Po, edhe ne me ajë shumë sa kemi gjuar arditin, do më thënë, nuk është se do të aroni më kolaj. Jo, jo, që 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 Vete po tjetë një baladë, se ndryshë nuk vi. Po, ja ta provën. Po mirë, hajtë, mund t'i shkojnë, që këdhe të të tundë, po kujdesin mos më bje në zjarë, o replonë. Ja, ja, nuk bje, pamë. Hard rock, thotë, reqi jashka. Nga ja ta dëgjohem njerë për knajsin tonë edhe të gjithë shikuesve. Bukër, si për hard rock. Në nëzefi shumë. Jo, ti, a heqim të drusë. Iqë se endezëm shumë. Alo, mirë më gjes. Po mirë se erdhe, si je? Mirë se më gjesa. Si u gdhive? Mirë. Mirë, në për qefi. Do më thënë, je gdhirë po aqë serios sa që e gjithmonë, do më thënë. Mirë se një rjuk... Po po për vje shi. Ha, ku vje shi bësh dhe më serios. Shtuar edhe këta. Pasaj, o Flori, ti kur zjosh në më gjesë, e zjosh... Duke qeshur, apo i e këshu pak? Zgjohem plak edhe fillojt, me të mdhaje. Se bën grojen e... Po, kordat vokale. Kordat vokale për të folur këtu. Lëre që thot Flori o bekim në regulli e ti? Po. Dakord. Dakord. Dakord, që do të i bekim? Në kënash me këtë heshtjen e ti edhe pëste... I bëpikëm pa. Bekim, bëj kujdes të djelen se ka shirat rëmbyshëm edhe mund të kemi nëjnë problema në nga vjosë. Ishala jose. Ska probleme, ja. Nuk ka probleme. Mirë, na vjen mirë gjithë. Nuk është se këto ditë kanë qënë reshe intensive, pandalime dhe që të tuash erdhen gjithë rrimat edhe po në atë vjosë nga shtratë. Nuk bje shiu aty ku jeti. Bje edhe në vëndet tjere. Po pra, po, ta kanë fjallën që nuk është se ka patur intensitet shumë të lartë shirash, që të gjithë të shkarkojnë në vjoset, vjosa përkash të dalë në shkratë. Ku ta gjejmë, nësë kemi problemë. Shpresojmë, jo. Mirë, bekim, po së kemi që themi, besoj, në një gjë kështë në kuriozitet, në një... Jo, s'ka. Jo, mirë.
këngën atë. Presim këngën e regjis. Se sa dy fjallë. La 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 la. Të pandar. Unë lundër tal. Gati? A, të këtë piano e kam bëllë dhe gjë. Ja, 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 Nuk dyshoja që do ta gjeje Bekim. Jo, jo. Si. Po, ka dhe karakteristikë për me. Po. Atë pyetjen që kemi shpallur për ditën e sotme, çfarë i tha Macja të Zotit Korçar kur e rrahu padashje? S'ke ndonjë. Jeni në një tjetër. Je afruar, por nuk është kjo. Mirë, Bekim, të falenderojmë shumë që telefonove. Ditë të mbarë. Faleminderit. Faleminderit ditë të mbarë, Bekim. U kthe nga ana tjetër? Macja? Ishte gjuaj, i ktheu faqen tjetër po thoja. Jo, jo tamam. Ndërsa unë se jam e përmendë Macë, dje pa dashje ish ke la këmbë. Po pra se kështu e ka bërë ky nga Korça. Çfarë bëri Macë? Sa kish më erdhi, më pikoi në zemër. Foli, tha gjë? Desh me rrau. Bravo. Kështu i tha dhe Macja ime. Ati të zotit Korçar, po mjau! Pra përgjigja e saktë ishte po mjau! Se ta shmëndë. E më mirë se zdërova do deri në fund të Shkëm tek telefonata e radhës. E kemi? Nuk e di. 04-22-56-029 e kemi, e kemi. Alo, mirë mëgjes. Vesh më vesh se së dhe së gëzohëm qiftët kur ju shohi një dy. Përshëndetje Flori, përshëndetje Matilda. Mirë se erdhe. Mirë më nxes dhe mirë se erdhe o i lirë. E filloj me Florin, e maroj me Matilda, një komend shkurtër. Flori. Pa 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 pa. Në emrin tëmë kam një nipë. Djalë motre që ka emrin apërtisht e emrin tëmë. Ta gëzoj, të ketë jetë nuk që nga poezi. E quajnë Florent. Florent, ta gëzoj, shumë emri bukur. Iku, kur iku në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më tha motra, çfarë do të thuash nipit? Po me që po ike në për botë, sa qëmë dhe e ka emri Flori, a asë më duar Florent. Po jo, nuk e ka Flori, sa aja ka Florent. Po së që Flori, sa qëmë motër, dali argent. Po po zdoli argent, të pak të mblonç, mblonç, jo mish për plonç, mos që. O, bo, bo. Për zdo fjallë... Po, ma pildëm. Prit njërë, ta njësë zemra ba. E po kulli. Qëzia zjatë, tre ditë. Magjia, një natë. Në këngën magjike, me të vërtet, ma pildëa, krijoj një performancë të jashtë zakonshme. Faleminderit. Unë ndoqa këngë magjike edhe në brond. Po natën e parë mund të ketë tjetër hënë. Po nga që ke tjetër lidhje ndoshta shpirtërore, gjithsesi unë falenderoj shumë. Po unë ju respektoj. Edhe nesër, edhe nesër. Nesër do na shohësh, pra do ta kompletojmë edhe nesër, edhe të hënën do na japësh përshtypjet përfundimtare. Sepse nuk është kuriozitet. Nuk është zbuloj unë, por është një e vërtet. Që personazën që kam emër dhe mbi emër, me të njëtë ngerë, me të vërtet mund të kryojnë fama dhe të shumëzi. Më kujtojt, Albert Einstein, të dhja germat me të njëtë emër dhe mbi emër. Më i madhë që këmë të farë. Shumë e një në shkoj? Pa. I famë shumë ashtu. Me linë më lëro, me bukura,
e të gjitha kohërat. Dhe ne, edhe Matilda ka emrin me ne, ishte një Merlin Monroe për. Wow. Pra, Merlin Monroe ka qënë e shkurtur, bjohën dhe flok gjatë. Kushe Matilda ishte ndryshe, e gjatë, bjohën dhe shkurtur. Thasë të doja ju ndë analizës e Merlinit, aha? Ju krasoj, ju kërkoj falje, Matilda, se ju krasova me një Amerikane. Se një kolega jote në parlament dhe e krasuan me një ruse dhe u prish parlamenti. Pra, ju krasova pikërish për këtë. Se unë, unë kam bëjë një libër faktikisht me poezi Nusët dhe Vjerat. Nusët dhe Vjerat? Dhe një poezit e mija më pikante është Vjera Nusët dhe Shqiptarja Nusët. Pra, jemi martu më Rusët. Kur kam lindur unë, Shqiptarët më toshin më Rusët. Dhe shkise pse të do të e shërnaj. Më saroj, me kemi kërëm festivali, këngëtarja më e madhe me famë botërore Ilva Mula ka dhe të prindër të mrekullueshëm një mama ruse. Pa. Pra, nuk ka pse të prishet për një gjë. Ku jemi Amerikanë, Evropianë, në bëtë qepi dhe kur në krasojnë me rusë dhe me sërbë, me një dhe fatë. Këtë... Pa. Fjalla i me kjusën parashikimi im doli, sa që unë ju blutë prezatonin festivalin 63, por Matilda Valik e kënga magjike. Vitin tjetër është mbyllur. Vitin tjetër thonë që do jetë Flora Galliu. Është mbyllur, bashkë me Matilda. Është mbyllur. Por Floriana Galliu, Floriana Galliu. Po si t'ja bëjë unë të ndryshoj emrin e mbi emrin. Po pra, se më duhet me gërmën e parë, t'a bëjë për shumë ula gush, që të më shkoj me Agalliu. Agalliu, po. Kur erë me bizgilet, kur erë me bizgilet, në studia të ashtun, të ashtun qëta ke Floriana Galliu, Bilala Galliu. Qa e ke Bilala Galliu? Se kam që. Qiklistin e pamsh. Ja, se kam që. Në jem nga Kuçova, a kusht e di nga ka qenë Bilali? Ka thjesht në bëjemrin. Qiklistin e pamsh. Ilir, bëjemi gati tani të luajmë bashkë, sepse jemi duke shkuar drejt fundit saj përket rubrikës Arum Festival. Ju respektojnë, po, ta provojmë. Hajde, ta provojmë. Faleminderit. Po pritarin, po se kur unë them titullin e këngës, e gjenë do të këngëtarin? Mase! Në e lini të jetojmë, ja, sa po e tha tani? Jo. Nuk e gjenë do. Për momentin e do më këtu, juroj një fundjave sa më të marë dhe një fillimjave të arsëm sa më të këndës. Faleminderit shumë Ilir, edhe për ty fundjavë të bukur të mbarë, ritakohemi të hënën. Të hënën dhura marësh, apo jo? Miru pafshim Ilir, ditë të mbarë, duke që e kënë gritur zërën e televizorit, përshëndesim edhe shihemi nga java tjetër. Ndërkohë, Matilda, duke... Kërë ka serios ti? Unë serios? Pata një... Hie, këshu që më kaloj si një planet. Nga titulli i këngës, nga kënga në linit e jetë. Jo, se kisha fara me atë. Pata një miraj planeti që më kaloj. Kaloj këshu si kosmë. Në retrograd. Në retrograd. Dhe e pash që kishë veshur një bluzë me shenjën e ti të horoskopit. Dhe u të ndovë aqë shumë sa që thashtë të ambyllim urgjentisht që të shkojmë të horoskop. Ua, mos, ape pak mos kërko falje dhe forja. Interesante, shkojmë pak, shkojmë, se që nga shumë interesante sot. Hajde, ndjekim siglës. Pa siglës, po.